po doktorish, kur jemi tek kategoritë tjera të njerëzve që janë konsumues të rregull të duhanit, cila do të ishte këshilla dhe rekomandimi juaj son dikon duhanit direkt në sëmundjen e sheqerit? Po, ndër të faktor të rrezikut, ndoshta nuk e përmendëm më herët, është edhe duhani, shprehit e këqija na thojmë dietesës, përdorimi i alkoolit. Këto shpesh herë ne si parsor, si mjek familjar, po dhe OJQ-t dhe shoqata të ndryshme, bojmë vedisim të herë pasesh me kampanja për të rritë, për gjithë ata që në konsumu së duhanit. Një pëthirje për gjithë ata që janë konsumu së duhanit, të reduktojnë sepse ndikon në zhvillimin e smundjeve, përparimin e smundjeve dhe komplikimeve.